Tregu i rustit në Shkodër ka nisur të rikonstruktohet. Pas rehabilitimit, tregu më i madh i qytetit do të jetë në kushte më të mira sipas standardeve për shitësit dhe blerësit e produkteve, duke krijuar një ambient funksional, higjienik si dhe të mbrojtur nga faktorët atmosferik. Kryebashkiaku Benet Beci ka kërkuar nga firma kontraktuese që të punohet me ritme të shpejta në mënyrë që tregtarët të kthehen sa më parë në vendet e tyre. Planifikuar është 8 muaj realizimi zimi saj, por siç kemi biseduar me kompaninë, ata po përpiqen ta çojmë në 4 muaj realizimin e këtij investimi, për arsye të kohës dhe nevojës së domosdoshme që është për tregtimin dhe për të mos qenë shumë larg tregu nga qendra dhe ku është mësuar me punë. Kështu që shpresoj shumë që në 4 muaj ne të kemi tregun me kushte cilësore shumë të mira. Ky investim kap shifrën e 36.6 milion lekëve, nga të cilat 7.5 milion lekë janë bashkëfinancim i Bashkisë Shkodër dhe AZBR-s. Punimet do të kryhen në sistemimin e sheshit, ndriçimin, ndërtimin e mbulesës të markatës, si dhe ndërtimi moduleve të reja për shitësit ambulant, ndërkohë që tregtarët, deri në përfundim të punimeve, janë vendosur në një treg të improvizuar në afërsi të rrethrotullimit të Dobraçit.